Jo të gjithë e din se lëngu i turshive është një thesar për shëndetin. Një nga banakjerët më të mirë në bot, Chanel Adams, përmendi tendencën interesante të kombinimit alkoolit me lëngun e thartë të turshive. Pas një gote whisky meret një gotë lëng turshi dhe ky specialitet quhet pickleback. Kjo shpikje nuk është rezervuar vetëm për Shtetet e Bashkuara. Rusët pin lëng turshish me vodka dhe në Meksik i kombinojnë me tequila. Arsyeja për këtë është zbutja e efektit të alkoolit dhe disa pretendojnë se lehtëson hangoverin, simptom që vjen për shkak të pirjes së tepërt, si dhimbje koke, lodhje të tjerë. Shkrimtari Toby Cecini thot se pas whiskyt pinte lëng turshish dhe përveç faktit që nuk ishte ende i dehur në mëngjes, të nesërmen ndihej shumë më mirë. Lëngu nga turshit ka përfitime shtesë, zvoglon kontraktimet e muskujve, përshpejton sasinë e elektroliteve në trup, hidraton dhe vret bakteret e dëmshme në stomak.